Vendosni këtë përzierje në gjuhë para se të shtriheni për të fjetur dhe do befasuheni. Ekspertët thonë se ka shumë faktorë të ndryshëm që mund të shkaktojnë pagjumësi si stresi, depresioni, ankthi, problemet në punë e të tjera. Kur shkoni në shtrat, nuk mendoni për gjumin, por mendoni për problemet tuaja në punë, në familje dhe mendoni gjëra të tjera të cilat i bëni gjatë ditës. Këto mund të çojnë gjithashtu në probleme të gjumit. Siç e dini, gjumi është jashtëzakonisht i rëndësishëm për shëndetin tonë. Gjumi është i rëndësishëm për trupin, madje edhe për funksionet vitale të tij. Për të patur një gjumë më komod, do ju sjellin një recetë sipas Step to Health që do të ndihmojë në përmirësimin e cilësisë së gjumit. Për këtë do ju duhet një lugë gjedhe krip deti, 5 lugë gjedhe sheqer kaf. I përzieni së bashku masën e përmendur më herët dhe konsumoni gjysmë lugë çaji të kësaj përzierje përpara se të shkoni për të fjetur. Thjesht e vendosni në gjuhë dhe shtrihuni shpejt. Do të harroni gjithashtu edhe problemet e ditës.